Po te semafori është. Mjeshtri lojrat fjalës daj regjia thojnë, prit. Ismet Munishi babës, po. Pse kush është Ismet Munishi babës? Po kush është ai që e kanë përmend? Aha, për çfarë trajner? A, ku e di unë çfarë ka? Unë pyta. Lundrim në oborr. A, me radhë pas këti. Suksese! Break a leg! Suksese Londër. Jo, vetëm Londrim. Jo, Londrim tha. Londrim tha. Jeta Kena linë për pas Adrenalina i ela po Mjeshtri i skuadrës Maradona Sot përveç harxhime, ej, Nobi, sot përveç harxhime, diku sa të kërë. Jo, me shuku jam edhe ka, nëse të ka do njerë me nejtë, A pse vetëm u përlan ata që? Po, po, hajde të qumë përlan. Jo, se janë festat, Festa janë. bile t'japim vibe të mirë, pozitivitet. Bravo, që sa? Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, I save it from tears. Oj, Që tash shqipe qa qenë? Pak ma poshtë, e çma, o, o, o. Ma di, o, o. Ma di një, veç kë ma di, o, o. Që ta ka këthy? Po mu, po më dhemë dhe po më vjen mirë. Mendoj, Wow! Ah, pi një. O, e njoh këtë vajzën. A moni ma shtë para 6 javë. Po, po, po. Sheja zonin vllai i madh. O, vllavi madh, They have alcohol. Bro, Viktori. Viktori. Kjo është super djalë. Vllavi madh, zonin. Ku e kum pa që djalë, bre? Viktori. Na bëj një plan duket. Po Glani tash po po, Glani. Po vllai i madh, më shëna zonin. Kjo vajza ka qenë Big Brother? Jo, Jo, është gazetare. është moderatorja e emisionit. Ah, okay, këta janë gazetarët. Ah, okay. o nuk dëgjojmë asgjë. Ui, ne hoqën. Shka ke këta shka? Aman moj, aman moj, nuse për shpi moj. Jo, s'jam nuse për shpi. Po nuk isha porositur. Doje? Jo, Okej. faleminderit. Diti për ty do ta bëj tani pa sheqer, se doja thoja për pak pa krip. o, bre, Toni, knatësi. edhe ti doje. Ai, që lënë pak... Ose E, pa a, film, ose na a, mon men ka deri ku ka pasor. Kevin! I pa thom, a qetë që këtë televizion a i sen Bia? nga një, i pa thom, po loj me të Bëjrum. qetë. Bëf mirë. Llogari, e, llogaritë me pas pa Home Alone në qëtë ekran. Po, Home Alone duhet. Diti si Gania. Qa, Gania në vend. Shëndesim Gani. Garti, e, para mëno njerëz sa me sa Urdhëroni pak të dy. nacit Sa ku sa s'ki ti sen. s'desha? Në qëtë ekran. Edicionin e... Mirë bëhet ajo. Qa tash kur që Ka pasor një banor. Kjo ngeli pak pa kajmak, por është super e mirë. Po për katër. Së kur të që vjen... Ju bëft mirë. Ti me një dhe lebit, ë? Po ti the që I pa thom, po që këtë televizion a qetë në i sen. Jo, jo, Ai tha po loj me tha. të oru kafe. Sa të shkoni të sa me këshirë në sen, në film, në sen, a? Se si Christmas movie. Ose një movie për dinte. Ja, ne ka pa, po horror. Vintage. Ah, që vërtet. E mërë zot me këtë kofë që na ke qenë inshallah jeni të mirë. Unë i thash nuse për shpi, po tha jo, nuk jam nuse për shpi. Varet kush i Po thot. e përdora për ironi Gerta, se s'ka marrë këtu tregoj që jam nuse për shtëpi. Kush e din, e din për jashta. Au! Nuk e vuaj ta tregoj në Big Brother. Pas ka qenë shumë e thellë. Na duhet një film horror që të qeshim pak. Merë me mend me pas kjo burr për asret. Si? Këtë rahat mirë, mas një jave, pane Celina, dhe fajgana. Vjera. S'ke fol kur më sakt se kaq. Vjera, e vjera. Bravo. Jo, apo që ti për që... Jo. Ose, ose, ej, Labi. Mas dy jave, Labi. mas dy jave, prit, pamje. Pa vjeri, ramet e pa. Ose Labi. Pas tre jave, vjera. U krye. Ose Labi. Pas tre jave, edhe burri se u tranu qmen. Pastaj bëhem nusja ideale që merr pasurinë e burrit, fjala, si ka qenë më përpara një kohë. që Ja, ka pas- te leku e ka, te leku. Po e di pse? Leku, E di pse thash? interesi. E di pse thash? O, hapu dhe. Leku, E di pse thash? Se më përpara, familja e burrit e ka pas synimin, kujdesni se nusja mos na Jo, marrë jo, jo. pasurinë, edhe prandaj e përmenda si batut. Si? Po më parë nam fargallave që kish bërë një. Edhe kry. E imagjino, Lab, dalu nga këtu, ta hap një zyrë konsultimi për gjithë nuset e reja, si në mënyrë indirekte, E betoni. Qa po thosh toni ti? Ne. Ti bëjnë familjarët e burrit. Do fillojnë të paguajnë familjarët. A më të gjotë, Pa dush me bo me njerë. vjedhë në Ej, biznesi. Ej, Alba, dush me bo edhe me njerë një par kontratë edhe me këta infermiera, edhe me ata që... Për Bravo. medikamente. Kjo është ide e mirë. Po, shumë, Jo me shumë. bo lekun me Se me- poundin. Se me Po, pra, përqindje, edhe Kjo ata është shumë e saktë. Që, që, që përgatitin vorime, vor, voreza, kret, kret, se ti për katër javë që është këtë familjen, Dhe, të vendi. dhe çuditërisht, A moment jo në parë. Se dhe muj fort shku... Produksion, që si thash këj nuk i perdë. Cili muj? Unë mendoj ka shkurti që është. se ka 28 ditë. Ka 28 ditë. Ja, do njerë ka Kjo 29. ishte e fortë. Kret me plan. Edhe kur bën viktimizohet jashtë, edhe kur kanë, kur thot, kur thot do njerëz jam mërzit me lojën. Ja, val. Kret i ka, kret. Po, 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 jo, vërtet është. Kjo më ka Vetëm mësuar. buçës më që e Po, me disi unë jam me pak më shumë, se komplimentet. kjo, Po tash kjo ka kalu. Ju dy jeni... Pa i duhet, produksionin Ti duhet. kall, ti pa puqe s'ko me lënë. Po, e di. Po me ti kall. Ha që? Zoni, zoni! Zoni, po me ma, tash mos tash ti tërpijen. Po, po, se na, na i kqy, na i ngojmë, ajde, Gani Kadri, ajde. E, miftar! Me zë po. Miki. Shumë thash. Merja edhe një për ditë nga ajo. Sa më jakun po fytyrën. Pse ka? Dhe vju i du të më bo ulmër? Ti, Po shi sa bukur duket Londra. Për zotin, film. veshur mirë. Shumë fort ja sjellin veshjet. Ti shkojnë. Tepër. Qështu më vesh labit dhe si knos. Pasha zotin as, as njërës më tirë darsë mu. Ty bë më rëzot dhe më rejnë. Pa i në ravec me njerë prin, prin dorën. E ti më vesh kështu s'ka shka O shka. vlla, unë e vi prin qytetit 25.000 banorë, o ti, të të qik, ma prin gishta me njerë. Më vesh edhe qështu një nik, po s'ka shka shka. E vrajnë. Ani, E ti vetëm pse s'peshtin? Po s'vesh na kështu, më vle. Hmm? Po s'vesh na. Ai është artist, është shumë njeri artist. Ti na i shkojnë kur shto tesha. Ka, Kujna? ka tjetër stil muzikës, pse mos më vesh? Ti po. Okej, ti them. Qështu më vesh deqan, ka ka hë. Më vesh unik këtu darsë më shku. Ha? Më vesh unik këtu darsë më shku. Të më ishte më atë frojnë. Me njerë që ty. Pse se të ka zonë shko të fort? Ta bëjnë. E! Po qysh ekskluzive këtu kur është transmetim? Tamam ka për ne. Dhe fusin atë. Fusin ambiente të tjera shtëpi. O Diki, po ti sikur Po masi është live në transmetim. S'ka lidhje. Është live, ajo projektohet. Është Dhe në është dy nga kanale, Ita. për shembull tek Kanali i parë i pesë. Kanali Shumë bukur je Al Fjolla. Dhe nuk duket asgjë. Nuk besoj E fjala kjo se. Ekskluzive është live. Jo, pra, se Nuk. s'e një Po janar. jo, në janar del, o tu. E kishe mendjen sim apo jo? Jo, s'ke shkruar. E lexoj. Super Do është. jepet, do regjistrohet dhe do jepet në 1 janar. Unë kur ja kam bërë sa darën, ka thënë asnjëherë mos Në e rregull bie. është. Stop. Është nga jeta, nuk është e omën, se të shalon një njerë. Ua, qa diti! Diti. A bën me më tregu diçka diti? Unë e di që Fjolla i ka bërë. Pyetja e radhës shkon për ditin. Fjolla i ka bërë. Oj ti aj ba, dëgjoj o, o së ripas. Unë e kam bërë. Era po. Edhe Nuk kur zhllafe? kemi Kafen para disa ditëve, më pëlqej shumë e Ja mirë. kafe pe. Jo më, po me pi edhe i cigare ashtu në... A definitivisht edhe mu, e që, që tash kafja shkon. Ej, Ama nuk i... Dhe herën tjetër me sheqer më ka thënë që si pëlqen me sheqer. Mere pije, Ku di ta dalloj unë kafen për mua si me sheqer si pa sheqer Nga, e një lloj mesme është. nga e ithta, gjatë që më konvenon. Okej. A ke pas fillimin? Ua, qa diti. Në tova, hëngret në tovë? Unë e kështu edhe kështu edhe me gullash. Pyetja është kjo, prej Gertës meje edhe kretëve. La, kur është kur është ajo ditë që do të martohesh? Tash na kemi diskutu ato, mos ma përsërit Po ka pesë qef me herë. me dëgju dhe mileti. Jo, e din mileti, e kom diskutu në atë çështje. Ajo punë ka mu marrë vesh me njëre. Kur? E, e kemi diskutu. Diti, ku do e bësh dasmën në rast se martohesh? Me gjasë me këto, Rave. Ku këtu? Prishtinë. Në Prishtinë. Klan, Klan Arena. Po pse në Prishtinë dhe jo Tetov? I ka, çka me lyp në Tetov? Po ti as ishe i Shkupit Gostivar, Tetovit. moj. Ve Gostivar, se thash Tetov. Jo, këto i kam rrethin ma gjonë, shoqënien, senet, këto i Ata kam. familjarë vinë këtu. Sa janë 50 veta. Për një orë e gjysmë me kerje në Prishtinë. Okej. Se s'pe bën Klan Arena. Nëse vjen puna edhe në Klan Të Arena. qa salla e bëj. mirë është ajo? Po, e madhe shumë. Unë dua dasmën ta bëj me një Jo, vend po bëj dasmën mirë. aristokrat. Edhe po, edhe box po bëjnë. Ja, no. I zën, i zën 500 veta, i zën pa problem. Aristokrat. Aristokrat. Shumë dasma po kanë tash. Këtë, ju lutem vllai madh të defteri fjalë me lajme. Kuqe! Si ishte edhe një? Aristokrat.